kam qenë me Unikatilin jo ma shumë se një muaj, kemi nejtë bashkë, pasë me lancu kongën, ja kalzova, i thash, dëgjoj këtë kongën, ma e po opinionin, e dëgjoj, ma ladorim, tha bravo, qoftë, super kongë, super tekst, dhe më thonë që kam pasë edhe support nga shokë tonë, nga rrethi jonë. Por, si qëndroni riu nga Shkodra, në raport me artistet e rinjë, duke e ditur që industria muzikës është një treg jo dhe i letë, sepse konkurenca është e egër. Gjithë mund kam pas shef milan support, në qovë se janë talentum, a kupta? Në qovë se kanë talent, kanë nevoj për shumë një shtyrje me alon një artist më i malë. Pa mërështë që kjo loj është ba shumë, njështë janë shumë vetjak, nuk kanë qërë për shumë me share famën, por unë nuk e shofë ashtu. Unë gjithë mund e maj veshin ha për artistat ri edhe në qovë se del në i kush që me të vërtet ja vlenë, unë kam qefti një maj. Me qenë se jemi të këtë ndimesa që dikush e ja jep dikujt në këtë sferë muzikore, a i nga të regon se kush e ka përkrahur e kush jo. Në fillimet e mija, kam pas dhe më thonë grupin të BA që më ka përkrah shumë, që ja njësë me Unikatilin, atër dhe antarë tjerë më rralë, kështu që e di edhe une, sa fështira është mu futin treg po animen e dikujt, edhe për atë kam qef minimu të rritë. Don Finam është një artist që shpesh e kemi dëgjuar edhe në duete me femrat e njohura. Njëra ndër to ishte dhe Ronela Hajate, me të cilën i po ati ko më par dy lansime 2-1, Dilema dhe Qohu. E planifikuar ishte dhe kënga e tretë, por që ka ndodhe që ishte anulluar. Kur kam ba muzik me Ronela Hajate që i pa të mba dy kongë, kemi pasu dhe një kongë, pa jo treta s'na ka përqyja atë se kene lancu. Të kalon tani të ka angazhime ditora, sinis një dit e ti. Zakonisht me i kafe espresso, i cigare Marlboro kuqe, edhe i cigare tjetër. Kohëve të fundit, atë kemi parë tek sa u zhvendos në Amerikë, nga se kishte disa punë personale, dhe është detyruar që t'i anuloj koncertët e verës. Për ndryshe në të ardhmën e afërt, ekziston mundësia që ai dhe Unikatil të vinë me një këngë, e cila do jetë incizuar në studion e TBA, që kanë hapur në krye qytet, po nuk përjashtohet mundësia që edhe me Clapton të punoj diçka. Mjaftu e shumë falem, tani po vazhdojmë të kantina e verës dhe Don Finam do të sfidot nga pyetjet pikante të nëzumë. Munozën e kom zamër. Janë disa aspektet jetës që mënohem i majtë sa ma privat. Sëpse me vërtet kam obligim të fansat e mi, me vërtet kam obligim të bovli shqiptar për shumë gjana, po kur vjen të familja dhe disa gjana personale, nuk mëne që e kam obligim të ta. Edhe realisht i pës gjithë njerëzit që ta ven edhe ata veden në kam të mija, edhe ata nuk ishin pasir për shumë me ekspozu familjen ose fejumen ose nusën ose qadion e në një mënyrë absurde. Ka disa artista që i ekspozojnë maksimalisht, pra ata dojnë me përdorë edhe familjen në aspektin e famës. Unë nuk e këshyri familjen, me përdorë në aspektin e famës. Dhe du me fitu likes ose views të përdorë familjen tëmë, a këpëtë se familja është të shtrajtë edhe e shajtë. Emri Troj. Troj do të thotë teritarë, edhe është edhe arsye patriotike pse ja kam nitë emrin, por është edhe një emër modern. Gjithë bota mundet me shqiptu shumë lehtë emrin Troj. Edhe thjesht do të thotë territori jonë, a kupton? Edhe ta dinë nga e ka origjinën që është shqiptar, kudo që shkojmë.
Ka disa tipare të armës, por pak a shumë është si korona, si me pa dalë prej hunsh, po thojnë. Nëse e dënë, nuk ashtë ja kisha nalë, se edhe baba jem është mundu me ma nalë mu muziken, por prapë së prapë s'ka mujtë me nalë, se realisht arti është një pasion që shumë njerëz e kanë, edhe sa do që të mundosh me ja hekë, o shumë shtirë me ja hekë, në qofë se ka pasion me të vërtet për artë. Qo që me qef nuk i kisha bo artist, ma për pare kisha bo nej avokat, ose nej gjamë në shkollë, por në qofë se i pëlqen arti, nuk kam që ati thamë. Para gjykimi ma këtë është që gjithë njerëzit menojnë që unë jem një supermen e madhë, se nështë më kanë po në intervjiz edhe është në i pozicion i tilë që e maj vetë kur flasë ose nuk e njëra si flasë ose në i gjopë, por unë thjesht jam tu menu, me folë mirë edhe të ba këtë stil, njerëzit menojnë që jem një supermen e madhë edhe gjithë shokë, për shemë, gjithë shokë të shokë dhe thonë, jam arë është men e madhë, kur më takojnë, thonë jo, kësë qënë ka men e madhë, qënë ka me kam tokë, qënë ka në fakt që nga shumë humorist, njëri i dashtë në kështu. Jo, nuk ka se kam gjelozi, unë e kam një diqa primare që edhe anikut i thëmë mashallah kur ka bëa diqa që i avlerë. Unë nuk jam menaxhor, por thjesht nuk shofë kërken para meje, nuk egziston asnjë repes që është menajone që është maj mirë sonë.